Miq të fiksit, jemi në fshatin Plani Bard në bashkinë e Klosit. Në këtë vend ku jemi ne ka ndodhur një ngjarje. Arjan Hoxha, 30 vjeç, sipas versionit zyrtar të policisë këtij qyteti, ka vrarë veten. I riu që ishte në kërkim për dhunë në familje ka udhëtuar nga qyteti Klosi drejt fshatit Plani Bard. Pasi ka mbritur në familjen ndoj me një armë në dorë, ka hyrë në banesë. Sa po ka hyrë në shtëpi dhe janë dëgjuar zënkat, fqinjët i kanë telefonuar policisë së Klosit, duke thënë se një person me armë ka hyrë në shtëpinë e Xhëndojit. Pasi ka parë që policia po afrohej, duke u larguar nga shtëpia buzrrugës Arbrit, Hoxha ka thirrur me zë të lartë: "Nuk do të më shohësh më të gjallë, do të vras veten." Dhe pas kësaj, brenda pak minutave është dëgjuar një krist me armë. Kemi ardhur në këtë fshat për të biseduar me bashkëshorten Arjan Hoxhës. Si quhesh? Eglantina. Sa vjeçi? 17. Para disa ditësh ndodhi një ngjarje. Bashkëshorti juaj ndroi. Si ndodhi gjithë historia? Ku ishit? Unë isha në shtëpi me motrat e mia. Mami im nuk ndodhte në shtëpi në atë moment. Dy motrat e mia nuk ishin në shtëpi. Ikën ke baktia. Unë kisha gocën e vogël në krahe. Keni një vajzë? Po, një vajzë. Sa muajshe? 7 muajshe. Veç kur e shof se u futëm rena, së nuk e pash bashkëshortin tim. Qëfar kishte në dorë? Po, kishte një automatik. Futëm rena në dhomë, edhe mbylli derën me qels, edhe më tha, ma drejtoj armën mu, edhe më tha, dhe të vras ty dhe në vetën. Unë kisha frike për tita. Pas pak minuta, është erdi motra ime vogla, ishte të pak kukla jo. Edhe nga u lërima të motrave të mija, erdhën këmshi, dështë që të manë të mu më dhonë, e tha dhëtë vrasë. Edhe ka lja kukën me ujtë ftovë, ka pi dhe ujë, e ne ka ikë me këto fjallë. Ku shkoj? Iku, andi. Iku lërë shtëpisë? Po. Lërë shtëpisë? Lërë. Kur ka ardhë policia? Ka nartë mas 20 minutash, po. Nuk ka pas vra vetën parë si më ardhë policia. Nuk pas vra vetën? Po, pas patë nartë policia kur e vra vetën e. Sa vite po bën që je lidh me bashkëshortin? 14 vjeç jam fiu. 14 vjeç. Po. Çfarë klase kishin? Sa kam pas fillu klasën e 9. E mbarove klasën e 9? Po, e kam mbaru. Vetëm klasën e 9. Po, vetëm. Gimnazin e filluar? Jo, s'kam fillu gimnaz. Nuk të la bashkëshortit çfarë? Apo? Jo, ishte shumë xheloz, jo. Ishte shumë xheloz? Po, xheloz. Ishte dëshira jote, familje, jo, prindërve e dëshirë nuk kisha. Po, më hajtë mësë t'ja prish babi tim. Babi vendosi? Po, babi vendosi. Për të fejuar? Për të fejuar. E të natë si tha fjallën po, nesë ta ju mbytë nues. Të nesë mëni që tha po për fejesën tënde? Po. A i shkuj për të mërë carërë, për me regullu shpinë, e mori lumi me gjithë makinë. Gjatë këtyre tre viteve ka ushtruar dhunë fizike, psikologjike, po, bashkëshorti juaj ndaj teje. Sidomos të dy vitet të fundit. Çfarë ndodhte? Vinte aki, vinte vonë. Vitin e fundit kemi nejtë me shpime që janë klos. Po, vetëm mami im ka një mu. Mami? E atje, po. Punonte? Punonte, për lek zbinë të shpijaj. Me çfarë ushqeshit? Si ja dilit një ditë zakonçme, muajin? Për zotin shumë keqë, vinte mami im atje. E i vinte keqe, a i sun vinte shpime për mu tra vetë mija, posë në binte për mu. Katër me dhjeqe këtë jo? Katër me dhjeqe. Kur e guri kur shajnë e si me më tha mu, tha zutu qeshe, në tha oj dhjeqe, tha arjen bëgja, tha ka kërpu, tha gjafës tina. Shkuar për dhja, tha tina ka dhja se ka fillu klasën atë, no? A qëm da men ajo hëtu? Nuk këmë zëti masi la, burin, njës la. E në merë, kur me i të lathe marrë dy rëgja, i ati, si kështë thonë burin, kështë thonë sa disi marrë guzimi të me më kërku mu, gocën time, ku gocën time halja, ta halja në në vjetëm gjavatët. Ta i qëmi. Për e në, si jam mërë atë guzim të me më thonë mu, të kja bëbë, kërë. Kur me të shë të lathe marrë dy rëgja, i ati marrë burin ti mu telefon. Po, nuk këmë gocë për të marrë të bu.